Si jemi përsëri së bashku në emisionin ton Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të disa prej gazetave të përditshme, të atyre që mbrinë në studion ton çdo mëngjes. Gazeta shqiptare çelet me titullin Intervista, qeverisja në sit, Erjon Braçe, puna e ministrave, reforma dhe gabime, deputeti, rrahja në vitin 1996, dhuna, vrasja dhe korrupsioni nuk amnistohen. Militojnë në një ambient të hapur dhe vetë korrigjues, njerëzit që po ikin nuk janë ende pjesë e programeve të punësimit. Alianca me Frymën e Re Demokratike dhe Partinë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet të përfaqëson sa më shumë njerëz sjell qëndrueshmëri. Luan Rama, mesnata kur çakërcheu thërrisja gratë poshtë pallateve, kujtimet e ish ambasadorit shqiptar në Francë, takimet te Hotel Peza, studiosi rrëfen ngjarje pikante të rinis, gjithnjë vera dhe një botë rreth saj, pasi njerëzit jo radhë e lidhin këtë pije me erotizmin. Nënkryetari i bashkisë do të heqim faturat e forfe për ujin, gjithkush do paguaj sa harxhon, do të ndryshojmë edhe menaxhimin. Nga Fatos Shoqoli botohet opinioni ditës me titull Ekonomia e ajrit. Në vitin 2004, qeveria shqiptare nënshkroi një kontratë koncesionare me një kompani gjermane të njohur për ndërtime aeroportesh për menaxhimin dhe modernizimin e aeroportit të vetëm ndërkombëtar të vendit atij të rinësit. Në entuziazmin e gjetjes si investuesi të rëndësishëm për fluturimet civile të Shqipërisë, qeveria jon pranoi një kusht të rëndë, atë që askush për 20 vjet të dhënjes me koncesion të rinësit nuk do të mund të bënde veprues në një aeroport tjetër për qëllim tregtare. Kështu fillon artikulli i Fatos Shoqolit me titullin Ekonomia e ajrit. Nga Geron Kamberi vjen opinioni ditës me titull Apo stabilizohet asociimi i Ballkanit me Bashkimin Evropian. Me përjashtim të Kosovës që sapo nënshkrojmë në marrëveshjen e stabilizimit asociimit, të gjitha shtetet e tjera të Ballkanit janë në fazën e asociimit me Bashkimin Evropian. Në Bruksele kanë bërë të qartë se nuk kanë arsye të nxitohen për antarësimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Të gjitha këto vende janë një proces asociimi me Bashkimin Evropian, por a do të mundet të jetë vazhdimisht i stabilizuar asociimi në pritje të rrugës drejt antarësimit? Kjo është një pyetje për të cilën nuk duhet ketë vetëm një përgjigje, shkruan Geron Kamberi në faqet e gazetës shqiptare. Mëtej në faqen e parë të kësaj gazete vijojnë titujt e tjerë. Arrestohen në Tiranë dy kuksian me 30 kile eksploziv. Policia u kapën kur po e shisnin. Analiza, bregu, samiti Vjenës u zbe nga azilantët. Zbulimi, vodhi Vjerin me të dashurin, pranga së res nga Saranda. Regjistri, agjensia kthimi dhe kompensimi të pronave, statusi i pronave në Korçë, dosjet që nga 1993. Ngjarja në Minierë, tragedi në Selisht, humbin jetën minatori dhe tekniku. Vodhi Vjerin me të dashurin pranga së res nga Saranda, zbulimi. Rëfimi reperit për mardhënjet, kapital ti, jashfarëndodhi me modelin Vildane Zeneli, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Panorama në faqen e parë titujt të ndryshon ligji, nisë dëmshpërblimi për të internuarit politik. Qeveria do përfshi në skemën e dëmshpërblimit edhe të internuarit. Kreu institutit nuk përjashtohen nga përfitimi një pri dëmbesat. Kryetari socialist i bashkisë i Himarës merë në nështetsin greke, ja dokumenti. Shkreset e nështetsis, Goro, nuk shohas një problem. Në 2003 nuk pranon të minoritetin në Himarë. Hetimi, trafikantët e drogës me avion, pronar hotelesh. Nga Fatos Lubonja botohet artikulli Prishja e kishës në dërmi dhe nacional katolikët. Dorëshkrimi janë verit për vrasjen e Kunatit, e luftuam pa mëshirë. Dënimi i Bari Omarit, debatet e Hoxhës me motrën dhe familjen. Iku nga shtëpia, gjendet e mbytur pas 3 ditësh 15 vjeçarja, debat me familjen. Arestohet, nusja vjedh 1 milion lek, i harxhon me të dashurin. Festivali i 11, Agim Krajka, si i shpëtova dënimit në 1972-shin, Theodorin e quajtën viktim, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shekulli në faqen e parë titujt Tragedi në Minierë, masivi dheut mbyt dy kushërinjt, Dibër, Miftar dhe Albert Losha humbin jetën në galeri. Autoritetet, kompania nuk është aktive, administratori zonës, firmat punojnë pa licencë.
Transporti me helikopter drejt Tiranës nuk ka mundur të shpëtoj jetën. Detajet e ngjarjes dhe gjendja në Selisht. Dosjet, shoqatat e pronarve mbështesin nismën për hetimin e dokumenteve të falsifikuar. Kthimi i pronave, kaosi i 50.000 vendimeve në 25 vjet. Myrshit Vorpsi komenton nismën e qeverisë dhe problemet e gjykimeve për dosjet e parregullta. Policia kapën 34 kg eksploziv, dy persona në pranga. Operacioni në Kamës, në momentin që po tentoi të tregtojë lënda shpërthyese. Hetimi disa mujor kryet me metodat të specializuara, një person në kërkim. Kontrollet, mësymja në lokalet e NATO-s, dy arrestime, shoqërohen 26 balerina. Tiran, pranga 33 vjeçarit, blokohet arsenali armëve në Banes. Një opinion nga Artan Fuga mban titullin Historia e marrëzive shqiptare. Letra e sotme shkruar nga Gjon Neçaj, amaneti fundit i Mark Krasniqit. Intervista Edi Rama, Evropa mes egoizmave, nacionalizmave dhe takticizmave. Recep Çeliku, pse i mohohet titullin deri kombit Panajot Kanaçi? David Gerau, dashuria ka melodin më të bukur në botë. Këngëtari rofen jetën me ish misin dhe planet për të ardhmen. Marrëdhënia ka ulje ngritje, por është e shëndetshme. Futboll, Juventusi në krizë, humbet kundër Romës, feston Interi. Kampionët në fuqi të Serisë A munden edhe në ndeshjen e dytë dhe janë ende pas një pikë në startin e kampionatit. Interi fiton sërish, ndërsa Napoli nuk arrin të administrojë avantazhin ndaj Sampdorias. Humbje për Lacion, është gjithçka që shkruhet në faqen e parë të gazetës Shekulli. Gazeta Mapo, nga 1 shtatori, aksioni kundër evazionit nis nga bizneset VIP. Inspektor tatimor dhe doganier të shoqëruar nga policia e shtetit do të kontrollojnë nga nesër bilancet e bizneseve, faturat e lëshuara, përdorimin e pajisjeve fiskale dhe regjistrimin në qendrën kombëtare të regjistrimeve e tjerë. Rama, nafta, cigaria, mallrat e vlerës dhe tregtia me shumicë do të jenë në qendër të përpjekjes son frontale. Arben Malej, informaliteti, e para është lufta kundër kontrabandës. Tragedi në Dibër, vdesin dy minatorë në galerinë e braktisur të Kromit. Ngjarja ndodhi mes ditën e djeshme në minierën e Kromit në Selisht të Peshkopisë, ku Miftar Losha dhe kushërir i tij Albert Losha humbën jetën, pasi u zunë poshtë nga masive mineralesh. Hetimet për ngjarjen dhe mungesa e kushteve teknike që po merr vazhdimisht jetët e minatorëve. Droga me avion. Grupi të trafikantëve, policia u asgjësoi vetëm 387 rënë kanabis. Sipas informacioneve të ardhura nga autoritetet italiane, të dyshuarit kishin plantacione hashashi në fshatrat Ramic, Gjyherin, Risili dhe përgjatë lumit të Shushicës, por policia më datë 19 gusht sekuestroi vetëm 387 rënë kanabis, jarolet e Vilit, Dobicit, Pomës dhe Kelit. Operacioni Danger, sekuestrohen 30 kg eksploziv plastik, dy në pranga, një në kërkim. Dy shtetas me banim në Kukës u arrestuan teksa po tentonin të shisnin lëndën plasëse një agjenti të infiltruar të policisë. Tritoli lloj gelatin dyshohet se është trafikuar nga jashtë vendit për të shitur. Ngërsh është cikli karikaturave nga Bujar Kapexhiu, dashuri në kohën e kolerës, PS-LSI. Nga Fitim Zekthi botohet artikulli Shteti, Kisha dhe Kryeministri. Nga Robert Reich, po ndodh një revolt kundër klasës sunduese. Nga Jonathan Jones, mendon se Putin duket si një James Bond i lig, është më keq se kaq. Bisedime të vështira në Maqedoni për prokurorin special. Prokurori duhet të propozohet nga opozita, por zgjedhja e tij nuk do të mund të bëhet pa mbështetjen edhe të partive në pushtet. Promovimi në Universitetin Europian të Tiranës, Ation Zhiti, një fillim drite i vrarë. Për ata që duam, është libri pari Ation Zhiti, i cili u promovua ditën e djeshme në mjediset e Universitetit Europian, në ditën ku i riu, i cili humbi jetën pak muaj më parë, do të festonte ditëlindjen e tij të 20. I përgatitur në kujdesin e prindërve, ky libër është një përmbledhje me ese, statuse në Facebook, recenza, poezi dhe përkthime të një 19 vjeçari të përjetshëm. Suplementi Mapo Studenti, ekselenca, rrjeti i më të mirëve. Si funksionon klubi studentëve ekselent në Universitetin Europian të Tiranës, ku bëjnë pjesë të rinj me rezultatet më të larta.
provimet si të arrish rezultate maksimale, janë titujt e faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Telegraf në faqen e parë titujt Restaurimi, skema për të përlarë miliona nga funksionarët e lartë. Restaurime të paligjshme në godinën e Ministrisë së Mirëqenies, Ministrinë e Brendshme, ish Ministrinë e Mbrojtjes, Bankën e Shqipërisë, Ministrinë e Arsimit dhe shumë institucione të tjera. Materiali investigativ. Londra, zyrtarët e inkriminuar bëjnë ligjin në Tiranë. Pas Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian për dekriminalizimin e politikës, kritika të ashpra dhe nga Britania e Madhe. Zyrtarët kontrollojnë policinë, gardën, ushtrinë dhe agjencitë ligjzbatuese, ndaj shqiptarët marrin arratin. Sherefeddin Sheu, qeveria ndjek politika që ulën investimet dhe të ardhurat. Ekonomia është në gjendje kolapsi. Gëzim Boçari, farsa e marrëveshjes ndërinstitucionale i zgjat jetën korrupsionit, por nuk zgjidh çështjen e pronave. Reagimi, Vlonjatët, na ktheni qendrat shëndetësore që u zaptuan dhe u kthyen në shtëpi banimi në 25 vjet. Një opinion nga Vangjush Saro mban titullin Qendra e fëmijëve si ferma e kafshëve. Nga Gjovalim Preçi, përgjegjshmëria e bordeve në entet publike. Ushtarakët në Udhkryq, pesë arsye të nëpërkëmbjes së ushtarakëve, denigrimi nga të gjitha qeveritë, letargjia e shoqatave dhe ç'duhet bërë për përmbysjen e situatës. Taksistët letër Veliajt. 51 taksist të furgonve 8+1 i drejtojnë Erion Veliajt. Blokoni 450 furgonët e paliçensuar. Aktualitet, Aleksandr Lalo, mjeshtri i kitarës Alfons Balliçi. Fermerët e Duanit terrorizohen nga taksidarët. Shkolla Shqipe e Trebickës, 35 vjet para mësonjtores. Mozaik dhe aktualitet, starton faza e dytë e regjistrimit të fëmijëve në kopshte. Ç'duhet të dinë prindrit? Studimet e larta në Suedi, procedurat, vizat dhe dokumentacioni për në universitet. Mjekësi, kopra për guri në veshka, karotat për kolesterolin, qumshti për kolitin. Politikanët e paparazi është një tjetër rubrike mirë njohur në faqen e parë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita në faqen e parë titujt Letra e një të zhgënjyeri nga Bedri Islami dhe një përgjigje për pyetjen a do të gjykohet Berisha. Pse Shqipëria po vuan një pakt okult politik të 97-s? Pse riciklimi pa ndëshkueshmërisë e ka kthyer politikën në teatr cinik? Pse qeverit ikin, por mentaliteti i kapjes dhe rrjepjes së shtetit mbetet? Të gjitha këto në një analizë nga Bedri Islami. Zgjohet Gejgj, ngre në këmbë lobin grek për kishën e Dhërmiut. Çfarë shkruan gazeta e lobit grek në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Si kanë reaguar panepiriotët? Si etiketoi Ramën mitropoliti i Konicës? Ramizeja e Margëllicit, 71 vjet më parë, Zyba Fasliaj, partizania ekzekutuar për dëshuri. Kafat Bardha Demi vjen artikulli Të jemi shqiptar çdo ditë nga pak. Nga Bedri Bloshmi, ditëlindja e munguar e Ation Zhitit. 95 vjet më parë, Memo Enciklopedi, 1920, epopeja e luftës së Vlorës, emra dhe protagonist. Në 5 faqe për plazhistët, fjalkryqe dhe lojra, në brëndësi të gazetës Dita. Ta Shqip në faqen e parë sjell titujt Rama, Europa ka humbur në egoizëm. Përkraja për zgjerim, Bashkimi Evropian është bërë më pak strategjik dhe më shumë taktik. Kryeministri analizon qëndrimin e Bashkimit Evropian edhe për krizën e emigrantëve. Nuk ka plan për të shpëtuar Mesdheun. Paraardhësi Berisha e kritikon. Opozita, Bregu, nuk ka reformë në drejtësi pa dekriminalizim. Veton Surroi, Rama ndryshoi perceptimin e të huajve për vendin, por duhet forcuar shteti. Mendimi i publicistit për median dhe politikanët. Takimi në kryeministri, mediat greke, Lu proteston për kishën, reagon ambasada. Gjobat e papaguara, rastet kur sekuestrohet automjeti. Policia rrugore shpjegon masat që nisin me bllokimin e lejes së qarkullimit. Standardi i ri me planet urbane, çdo njeri duhet të ketë 53 metër katror hapësirë. Të detyrueshme çerdhet, kopshtet, shkollat, parqet dhe fushat sportive. Nga Rilind Gërvala bëtohet artikulli Logjika i Isa Mustafës ofenduese për qytetarët. Operacioni, kapen 30 kg eksploziv plastik në Tiranë, pranga dy kuksianve në momentin e shitjes së lëndës plasëse, i treti në kërkim. Bie masivi shkëmbor, u merr jetën dy minatorëve.
Policia shoqëron dy pronar për vdekjen e kushërinjve në Minier. Paraqitja Gashi, heroi i Bazelit, Meha shpërthen në kampionatin turk. Në brëndësitë e gazetës Shqip, si gjithmonë është suplementi ndryshe. Udhëtim, 5 qytetet me muret më të larta në botë. Citatet, brenda mendjes revolucionare të Albert Einstein, histori, Man Ray dhe ikona e tij e surrealizmit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Shqip. Gazeta Tema, Kisha e Dhërmiut, lobi grek në Shtetet e Bashkuara të Amerikës vihet në lëvizje. Jangeci i Shqipërisë, por tani Partia Demokratike flet ndryshe. Editoriali sotëm është shkruar nga Merobaze, mban titullin problemi real i kokdhimës dhe idiotësit e opozitës. Nga Enver Robelli, habia zvicerane, hëm shqiptar, hëm normal. Nga Maxim Konomi, një përgjigje për agron tufën. Rama, Bashkimi Evropian të jetë më strategjik. E vërteta e fotos Nano Berisha në Trieste. Antena Brenda Familjes, Kunati shpjegon ndryshimin e qëndrimit të lulit për 21 qershorin. Bar restorante dhe hotele në Vlorë, ja si investon të parat e trafikut banda e drogës. Të merret e komunizmit, Hysen Haxhiej, na hiqnin organet seksuale me brisk, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta 55 në faqen e parë titujt të droga, në Vlorë me avion, në Kavaj me kamion. Njoftime se 4 peshq të mëdhenj të qeverisë kërkojnë nga autoritetet italiane si të përfshirë në trafikun e lumit të Vlorës, detyruan Edi Ramën të shkonte në Bregdet dhe të jepte mesazhin se droga me avion hë për hë mund të konsiderohej si e pezulluar. Por porosia partisë ishte që të gjithë specialistët të bënin çmos të ndalonin ngritjen e stekës së hetimeve. Si këmbim, kryeministri ka premtuar se droga avionit do zëvendësohet nga droga e kamionit në rrethinat e Kavajës, si një zgjidhje tranzitore deri në përfundim të hetimeve italiane, shkruan në faqen e parë Gazeta 55. Garancia qeveritare, narkotrafikantët synonin të blinin një avion më të madh. Editoriali sotëm është shkruar nga Sali Berisha, mban titullin Edi Rama apo piktori dështak, për të mbuluar dështimet e tij i jep mend Europës. Sëndalen tragedit në Minjera, dy viktima ditën e djel, në sklavarin që frimëzon qeveria. Dy minator humën jetën si pasojnë një shembje masive dheu në Minjerën e Selishtës, për kafshatën e Gojës në punë dhe të djelën. Dyshime të mëdha për kushtet e sigurisë, ndërko që qeveria në bilance bugjetore të ngushta refuzon hetimet për licensat abuzive. Basha, lajm tragjik, gjendemi pranë familjarve të Miftarit dhe Albertit. Kronika e Vilajetit, Velia i povjedhe dhe me reformën e urinës. Deklarata, opozita, kokëdhima, modeli qeveritari zhvatje së pronave, shpalet nga Rama, Beu i Jugut. Fakti, 10% më shumë në alfabetizm, rritet çmimi teksteve shkollore për klasat e para. Shkodër, zonat e prekura nga përmbytjet në fokus të krye bashkjakes Voltana Ademi, emërimet e para të administratorve të bashkisë në zonat Dajç dhe Ana e Malit. Forum, nga Mehmet Elezi në rubrikën në gjuhën tonë të bukur Shqipja në artikulli Auditori Mark Krasniqit. 1971, kujtimet e Dushan Mugoshës për vitet që kaloi në Shqipëri. Dosje, fraksioni i Vlorës, Mugosha drejton vrasjet. 5 vjet kontrapunkt, Fanoli i gjërë me veprimtari, i thellë në me gjykim, krijues i madh shqiptar, shkruan Akil Koci në faqet e gazetës 55. Gazeta Standard, riorganizimi i Partisë Socialiste. Pse Ramës i duhen 6 pashallar për të komanduar rajonet e Shqipërisë? Intervista për Il Matino, Rama sulmon sërish Evropën, kundër përgjigjet Berisha. Evazioni fiskal, nesër një saksioni i tatimorve, qeveria tharet për ndim konsulentin italian. Një opinion nga Ndriçime Metin, bën titullin Me syt nga Berlini dhe mendjen nga Gjepi. Vëzhgimi në lagje, pas ndëryrje së bashkisë, si është gjendja në njësi nr. 5 në Tiranë. Operacionit Danger, arestohen 2 persona me 30 kg eksploziv plastik. World Economic Forum, turizmi dhe udhëtimet, Shqipëria e fundit në Balkan. Ekskluzive nga profesori asociuar dr. Irakli Koçollari, zbulohet një poeme panjohur për Alipash Tepelenën, teksti i plotë. Nga Entela Labaj, këshillat e mjekut, shenjat e para të Parkinsonit dhe si kurohet. Mistere, është suplementi që sjell titujt vendet misterioze që fshehin sekretet.
NASA, Marsi kishte një oqean sa Atlantiku, janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Integrimi në faqen e parë titujt Investimet në infrastrukturë, Vangel Tavo, Standard me i lartë jetese për qytetarët, misioni ynë. Deputeti Lëvizje Socialiste për Integrim, i shoqëruar nga kryetaria Bashkisë Gjirokastër, inaugurojnë disa vepra infrastrukturore. Zamira Rami, projektet të tilla do të jenë gjithmonë në fokusin e punës sonë. Përkujtohet 80 vjetori rënjës së heroit të popullit Rizat Serova. Nesim Spahiu, figura të tilla na nderojnë. Skraparin do ta kthejmë në një destinacion të përhershëm turistik. Mblidhet grupi punës mbi përgatitjen e studimit. Ministria e Mjedisit, liçeni i Fjerzës dhe mali Pashtrit do të shpallen zona të mbrojtura. Mbledhja e radhës më 3 shtator. Këshilli Bashkiak Tiranë do të vendosë për dhënien e pagesës për invalidët e punës dhe për personat me aftësi të kufizuar. Reportazh New York Times. Tirana e lirë nga e shkuara komuniste në një qytet të transformuar. Një koment nga Barbara Vesel me titullin Lufta që duhet të ndërmarë Bashkimi Evropian ndaj trafikantëve të emigrantëve. Nga Edmund Phelps, çfarë duhet të bëjë Greqia për të dalë nga kriza financiare? Nga Farid Zakaria, sa mund të ndryshojë Iranin marrëveshja me Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Janë titujt e faqes së parë të gazetës Integrimi. Gazeta Euro Albania, periodike e demokristianëve, sjell titujt Është koha e emigrantëve. Një opinion nga zëvendës kryetari Partisë Demokristiane Eduard Ndocej, së bashku në adheun ton në përmjet votës. Emigrantët në këto 25 vite përmbushën misionin e tyre në sipërmarjen ekonomike. Tani ka ardhur kohë të bëhen sipërmarës në politikë, pasi përgjegjësia e tyre nuk duhet shmangur. Editoriali i sotëm është shkruar nga Agron Prebiba, i mban titullin Rudhja e stomakut shqiptar. Intervistë me kryetarin e Partisë Demokristiane Nart Ndoka, rrezikshmëria e politikanëve trafikantë. Demokristiani Kol Gjoka, frymëzim për demokracinë tonë. Kombi, Ibrahim Rugova, ky princ i lirisë dardane, shkruan Asgan Haklej. Nga Ndok Kola vjen artikulli Uzurpimi medias, krijon hapësira për prodhim diktatorësh. Nga Gjin Musa, laçi në mes plurit dhe pusetave. Nga Prenk Cara, Bajram Sanameti, poeti që i dha shpirt portës së diellit. Nga Nikol Ullndreaj, qeveria po humb pusullën e ndershmërisë. Kombi humbi biblikun e letrave Shqipe, akademikun Mark Krasniqi. Poema Spitali nga Jak Përpali, vështrim original i poetit. Nga Qasim Sheu vjen artikulli Hatixheje Rebara, poetesha që sfidon moshën. Nga Mevlut Buci, normalistët e dritës së diturisë kombëtare, janë titujt e faqes së parë të gazetës Euro Albania. Gazeta Nacional, kisha e Himarës ka qenë shqiptare, sheku i para se grekët të krijonin shtetin. Është i dosje nga doktor Mark Palnikaj, bazilianë dhe kisha e Shënthanasit në dërmi si pas arkivave të Vatikanit. Editoriali sotëm është shkruar nga Muj Buçpapa, i mban titullin Kisha e Dërmiu dhe Blofi Ndërkomtar i Athinës. Nga profesor doktor Sazanguri, Tomori, nga kult fatdhënës në Shkëmbi Gjakosur. Dinamika diplomatike në arealin e Peter Tases. Botohet në Shtetet Bashkuara Amerikës libri Bujar Nishani, vlerat pragmatike të diplomacisë presidenciale. Nga Zogu Senej, zbulohet letra e Mitë Sokoli drejtuar lidhjes së Prizrenit, letra e shkruar në gjuhën Shqipe nga Gjakova më 8 korik 1879. Veronika Rapushi, suksesin e bazoj të përkushtimin dhe këngës dhe familjes. Nga Migen Arlati, pres djelin, poezie një streje lirike dhe humane. Nga Tomor Osmani, si e studiova shejzat e Koliqit dhe Camajt. Poezi nga Ferik Fera, botohen me titullin Në vathën e lirisë. Nga Filip Tanshelin Në nulërimën e Zotit. 19 aforizme nga libri Ation Zhitit. Shtëpia botuese nacional boton 9 romane të Amedeo Bacit. Proz nga Muarem Kurti, Lule Nela, Amit Taka, Tahir Bezhani. Poezi nga Mite Tabaku, Agim Bajrami, Demir Gjergji, Vahi Dyzoti, Hysen Këqiku, Josif Doja. Janë titujt e faqes së parë të gazetës nacional. Gazeta Shëndet Plus në faqen e parë titujt Koliti, terapia kuruese, gastrohepatologja Valdete Malej flet mbi problemet e sindromit të zorës i irrituar. Rovena Lico, osteoporoza, mjekimi dhe faktorët e riskut. Një opinion nga Brunilda Gjaxhë mban titullin Kur shteti të mbuloj detyrimet e veta, bakshishi për mjekun të ketë limit. Indrit Fortuzi, besoj në thjeshtësi, qytetari dhe vlera.
Gjergji Bishga, marrë mendje, keq kuptimet, Petri Drini, puna në zyrë, rreziqet dhe kujdesi, Sami Galanxhi, gështenja e egër për hemoroidet dhe prostatën, Selami Deraj, brezi art në i ri është i keq, jo, është dembel, janë tituj në faqen e parë të gazetës Shëndet Plus. Gazeta Panorama Sport, skandal me Mercaton, vllaznia në kaos. Klubi i prezenton si afrime cilësore, më pas i largon si të panevojshëm. Dy malazez drejt divorcit, me sfushori Selmani, drejtuesit pa moral. Balaj do pjetë në Kroaci, Shënon edhe Gashi. Bogdani në katedër, njësoj si debutimi në Kombëtare. Lenjani me të kuqe, e ndëshkoni njëti gjyqtar. Kryendeshja triumfon në Roma, humbje historike për Juven. Zikaltrit, Jovetiçi magjishëm, feston Interi. Angli, djajt në ferë, suon si mund Manchesterin. Intervista Müller, Bayerni si pishin plot me peshkaqen. Nga Yli Aga bëtohet komenti me titull Federata Shqiptare e Futbollit dhe klubet, ku ka fshefsi me të rinjt. Ndeshja, tërbuni e bën fest, byllisi në kolaps. Flamurtari pa frena, vjen Lushtaku, zyrtarizohet dhe rikthimi Zeqirit, firmos me sfushori Kosovar. Speciale, Virgjil Karaje, avokati që arbitron të ndeshjet e generalve. Moto Grand Prix, Valentino Rossi i pari, një kryevepër në Silverstone, janë tituj të faqes së parë të gazetës Panorama Sport. Rikthehemi sërish në faqen e parë të gazetës Shqiptare, ku veçohen këto tituj. Intervista, qeverisja në si, Erjon Braçe, puna e ministrave, reforma dhe gabime, deputeti, rrahja në vitin 1996, dhuna, vrasja dhe korrupsioni nuk amnistohen. Militojnë në një ambient të hapur dhe vetkorrigjues. Njerëzit që po ikin nuk kanë ende pjesë e programeve të punësimit. Alianca me Frymën e Re Demokratike dhe Partinë për Drejtësi Integrim dhe Unitet të përfaqësohet sa më shumë njerëz sjell qëndrueshmëri. Nën kryetari bashkisë, do të heqim faturat e forfe për ujin, gjithkush do paguaj sa harxhon, do të ndryshojmë edhe menaxhimin. Nga Fatos Çoçoli botohet opinioni ditës me titull Ekonomia e ajrit. Nga Geron Kamberi, apo stabilizohet asocimi Ballkanit me bashkimin Europian? Policia, arestoj në Tiran dy kuksian me 30 kg eksploziv, u kapën kur po e shisnin. Analiza, bregu, samiti Vienës u zbej nga azilantët. Kujtimet e ish ambasadoris shqiptar në Francë, Luan Rama. Mes nata, kur qakërqef të rrisja gratë poshtë palateve, takimet e hotel Peza, studiusi rëfen gjarje pikante të rinis, gjithë një vera dhe një botër e saj, pasi njerëzit jorale lidin këtë pije me erotizmin. Registri, agjensia këtimit dhe kompensimit pronave, statusi i pronave në Korçë, dosje që nga 93-shi. Ngjarja në Minier, tragedi në Selisht, humbin jetën minatori dhe tekniku. Zbulimi, vodhi Vjerin me të dashurin, pranga së res nga Saranda. Rëfimi reperit për mardhënjët, Kapital T, jashtë ndodhi me modelin Vildane Zeneli, janë tituj të faqes së parë të gazetës shqiptare dhe kemi lezuar kështu të gjithë tituj të faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë, ju njoftoj në numrin ton të telefonit 0522 302-53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Por më parë do ftoja regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.